Il comporto articoli se codi sodo e poi sono andato a Ronciao un po' un po' articoli dietro per tagliare i ministri massi e haiku massi cosa vai che crea forma per c'è un mio rispetto non mi dai città articoli dietro che non pesce quando c'è un pesce se non duet nei mar se resist ma è anche per planusum nëse trepë që ato da kjetë dhe ujmonit? Nuk bërë në kësi eksperimentës me Kosovën, do të kuptani këte. Pra së të këtë eksperimentet tila me kufijas, me teritoras, nuk ka eksperimente. Kosovë është një, është 17 shkurtit, kushtet u da janë vetëm një Kosovënje. Kusht do tjetër që diskutan, dhe banë janë duke bërë shkelje kushtet u se dhe ligjore dhe ata do të ndiqen penalisht. Si që një tashne mu i me lujt me definicione shumë, po Kosova ka kufi në Serbim, në tër gjatësin kufitare ruhet kufin në dy anë, një nën nga policia Kosovës, në anë nga e Serbis, NATO e dingë të kufi, është i shenum, është kufiri administrativ, i dikur që mi ishë Jugoslavis, kushtetuta ishë Jugoslavis, ka thonë që kufit e Republikas mu ndryshohen pa dakordimin e dy palve, në rastin e Krahina, pashtu pa aprovimin e parlamentit, të rast kahines atër autonome socialistët Kosovës, pra kufiri administrativ Kosovë Serbia është paj kufi, në të cilën e ka marrë përgjithësi NATO në vitin 99, e cilën ne kemi trashëgu pra me deklarimin tonë shtetë pavarë e sovran, të cilin shpallit pavarësis e ka nuk e ka gjetë në kundërshtim e ligjën ndërkombëtar, gjykata ndërkombëtar ICJ. Pra bazu në gjitha këto që thamë këtë jetë në spekulime edhe ju kësha lutë, ma së humë një gome to. Këto herë është e mujnë dhe një marveshje, po jo një marveshje ndryshë për posë në kufit e gzistus, e pa Republikë Serbska në Kosovë. Një ishte Gjerman që thëtë që janë për me u respektu reformat. Pra se në bazu në këtë lërshim, mendoj që edhe përshkojmë ka liberalizimi, e unë shpresoj shumë që në qërshojnë e këti viti, pra do të amarin ato që është drejtë e jone, pra liberalizimin e vizave.